Kemi rikthyer sërish bashkë sot në bisedën e parë në studio do të flasim për ngjarjen e sotme e cila ka të bëjë me rëndësinë e prindërve në edukimin e fëmijëve. Projekti ngritja kapaciteteve në arsimin fillor organizohet nga organizata gjermane në Kosovë, GEZ. Në studio janë Boris Sharlovski, udhëhec i këtij projekti dhe Alberta Ali Hajdara, i zyrtare e projektit. Faleminderit që jeni pjesë e emisionit sot. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Fillimisht doja që të flasim për projektin në përgjithësi, pasi ka filluar para një viti saktësisht. Kështu që një histori të shkurtër sa i përket këtij projekti. Yes, I will do so. So you're exactly right. We started with that campaign 1st of November 2017, but it had some prehistory. So it started even 1 year earlier, on the 6th of December. The PISA report has been presented publicly in Kosovo. And what became evident at that time was that there was strong reaction by media, but nearly no reaction by parents and students. Po keni të drejtë, me projektin tonë me fushatën për arsim të mirë në Kosovë kemi filluar pikërisht para një viti, me 1 nëntor të vitit të kaluar. Mirë po, në fakt, kjo histori në veti ka filluar edhe shumë më herët, pothuajse 2 vite më parë, me 6 dhjetor të vitit 2016, kur janë publikuar për herë të parë rezultatet e vlerësimit PISA. Në atë kohë pati reagim shumë të madh të mediave, ndërsa nuk pati reagim pothuajse fare nga prindërit dhe nxënësit. So we thought it would be very important to raise the involvement of parents and students, and we got in touch with the major donor organizations like UNICEF, World Bank, and others like the European Union, but at the same time like the Teachers Union or the Students Union, Parents Union, and many important NGOs, Save the Children, for example. And we asked them, can we join in order to support such campaign, which then should be carried out by the Ministry of Education. Ne në atë kohë kërkuam mbështetje dhe bashkëpunim nga donatorët kryesor që janë këtu në Kosovë, si Bashkimi Evropian, UNICEF, Banka Botërore, për të përfshirë më shumë prindërit dhe nxënësit në fushën e arsimit. Gjithashtu kërkuam bashkëpunim nga organizatat vendore me rëndësi, siç janë Sindikata e Bashkuara e Arsimit, Këshilli i Nxënësve, Këshilli i Prindërve, organizatat e tjera si Save the Children, të gjitha u bashkuam për një qëllim të vetëm, si dhe kërkuam ministrinë që të na përfaqësojë dhe të na prinë këtë qëllimin tonë të përbashkët. As this campaign didn't want only to raise the awareness, but at the same time contribute to concrete societal change, we started to discuss which are concrete demands. Pasi që fushata nuk ka për qëllim vetëm ngritjen e vedijes, mirë po ka për qëllim që të bëjë një ndryshim të shoqërisë, atëherë kemi filluar që të bisedojmë se cilat janë kërkesat tona në kuadër të fushatës. So one demand was to raise education on a higher level of priority, including spending more money from the government's budget into education. Kërkesa parësore ose njëra prej kërkesave ishte që arsimi të ngritet në një nivel më të lartë dhe të bëhet prioritet më i madh i qeverisë së Kosovës dhe kështu të shpenzohen më shumë para për sektorin e arsimit. Then second demand was, if this money comes from the government, it should be translated into better education, better quality of education, and we included 2 levels, better teacher training and better training of directors, and even a 3rd level, better textbooks. Edhe qëllimi jonë ka qenë, nëse qeveria shpenzon më shumë para për sektorin e arsimit, atëherë këto para të përdoren për të ngritur cilësinë në arsim. Pra kjo do të thotë që të bëhet trajnim më i mirë i mësimdhënësve, i drejtorëve të shkollave, si dhe që të ofrohen që të ketë tekste më të mira mësimore. And there was a 3rd level of demand to say we need much more involvement of students and parents. Edhe pastaj kemi ose kishim nivelin e 3 të kërkesave, që do të thotë ka nevojë për një përfshirje më të madhe të prindërve dhe të nxënësve në këtë fushë. Si është zhvilluar projekti deri më tash, Alberta? Ndoshta do na tregu çush ka rrjedhur deri më tani, marr parasysh që qëllimet kanë qenë të qarta. So far, because you had the clear objective, so how did it function? Yeah, so after 1 year, I think it's very important to be accountable. Because many people have supported our campaign, so we want to report to the people, to all of those who have supported the campaign, what has been done. This is something we want to do today with our campaign activity. So I would like to show... Yeah.
Pas një viti mendoj që duhet të japim llogari për arsye se shumë njerëz kanë qenë të përfshirë në aktivitetet fushatës dhe kanë mbështetur fushatën. Andaj mendoj që pas një viti është koha që t'ju tregojmë, që t'ju prezantojmë se çfarë kemi arritur deri më tani. So we launched a pledge for action. And here, 1 year ago, in this emission, we said we want the Prime Minister to sign this pledge for action. So the Prime Minister signed the pledge for action, and not only him, but nearly 130,000 people from Kosovo have signed the petition. Para një viti, pikërisht këtu në këtë studio kemi edhe prezantuar zotimin për veprim të përbashkët, ka qenë një lloj peticioni përmes të cilit kemi mbledhur edhe nënshkrime. Po ashtu në emision patëm thënë se dëshirojmë që kryeministri i Kosovës ta nënshkruajë atë zotim për veprim. Në fakt e ka nënshkruar edhe kryeministri i Kosovës, po jo vetëm ai, ja kemi dalur që përpos tij ti mbledhim gati 130.000 nënshkrime nga qytetarët e Kosovës. Then we had lots of discussions with different politicians, just requesting them to raise the budget for education, because there is not sufficiently money spent into education. And we had one round table with the Parliamentary Commission on Education, and we had a meeting with the Prime Minister in early July. Edhe kishim shumë diskutime dhe debate me përfaqësues të sektorit të arsimit të nivelit të lartë për të rritur vetdijen dhe për të kërkuar më shumë buxhet për sektorin e arsimit. Kishim një diskutim në tryezë të rrumbullakët në Komisionin Parlamentar për Arsim dhe në qershor patëm edhe një takim me kryeministrin e Kosovës. And we are very happy that last Friday the new budget has been adopted and there is an increase of 12% in education. This is with the contribution of the campaign that this has been reached. Edhe gëzohemi shumë që të pramten e kaluar është miratuar projekt buxheti në qeverinë e Kosovës dhe kemi parë që ka një ngritje prej 12% prej buxhetit të vitit të kaluar dhe ne mendojmë që kjo ka ardhur dhe fal kontributit të kësaj kampanje. Është e mjaftueshme kjo rritje? Is this increase sufficient? No, we need to reach step by step the so-called OECD average. The OECD is the organization who is carrying out the PISA assessment, and it shows up that as long as you're not reaching the OECD average, you are underspending, and it's not sufficient money spent in education. This is still to be raised. Sigurisht që nuk është e mjaftueshme, ne po synojmë që të arrijmë standardin e Organizatës për Bashkëpunim dhe Zhvillim Ekonomik, pra OBESH-it është organizata e cila e bën edhe vlerësimin PISA. Ne ju kemi afruar në fakt një hap këtij standardi, mirë po përderisa nuk e kemi arritur këtë standard, nuk mund të themi se ja kemi dalur qëllimit tonë. And there is a third important achievement. So many people have signed, budget has been raised, but there has been one law, very important law has been passed. The law on inspectorate it has been passed by end of July, which was very much promoted by the campaign too. Edhe kemi edhe një arritje të tretë në kuadër të fushatës, përpas rritjes së buxhetit dhe mbledhjes së nënshkrimeve, ja kemi dalur që edhe një ligj të miratohet në Parlamentin e Kosovës, pra ligji për Inspektoratin e Arsimit, edhe për këtë ligj kemi lobuar shumë që të aprovohet sa më shpejt, pra ky është aprovuar në qershor të këtij viti. This law will help school inspectors not only to control school directors or teachers, but to give them guidance, to be a partner in education. This is a very good opportunity which offers that law. Ky ligj tani nuk do t'ju mundsoj inspektorëve të arsimit që vetëm të kontrollojnë shkollat, mirë po do t'ju jap një rol, një fuqi më shumë këshilluese që ata në të ardhmen t'ju udhëzojnë shkollat dhe drejtorët e shkollave për të siguruar kështu cilësinë në arsim. Të flasim pak edhe për projektin, çfarë do të ketë në kuadër të tij? Po mendoni aktivitetin e sotëm? Okay, about the today's event. So what is going to be happening in the today's activity? Thank you very much, because you're right, there is still one point lacking. We have had lots of achievements during that year, but we now want to make parents and students to become more involved in education, because education is a responsibility of everybody, the government, the ministry, the teachers, but at the same time of the parents. So today's activity will focus on the involvement of parents.
Faleminderit, pikërisht e keni me drejt, nuk e përmendëm ende, për arsye se arsimi është përgjegjësia e secilit, pra është e mësimdhënësve, drejtorëve, shoqërisë, mirë po njëkohësisht është edhe përgjegjësia e prindërve dhe nxënësve. Prandaj edhe aktiviteti joni sotëm fokusohet në përfshirjen sa më të madhe të prindërve. Look, I think the leaflet we want to share today, it clearly shows that parents can support their children in reaching more wisdom or more knowledge. So this is something we want to involve parents. And there are some very concrete techniques we propose. Po sheni këtu edhe në flet palosja në cilën e tregoj kolegu Borisi, mund ta shohim edhe një herë, pra prindërit mund t'i ndihmojnë fëmijët e tyre ose mund t'i mbështesin fëmijët e tyre që të arrijnë që të kapin më shumë dije, në këtë rast tu e kemi të simbolizuar në pemën këtu, edhe prandaj për këtë arsye se për të arritur këtë ka disa teknika të caktuara të cilat do t'ju sqarojmë së shpejti. Pa diskutim është një zinxhir i cili duhet funksionojë shumë mirë për të pasur rezultate në të aspekt. Very good outcomes in this regard as well. Yeah. Look, for example, parents, to our understanding, they can get involved at home and in the school. Ne mendojmë që prindrit mund të angazhohen në shtëpi me fëmijët e tyre, mirë po edhe në shkollë. So what can they do at home? Pra, çfarë mund të bëjnë prindrit në shtëpi? For example, we think that it's very important that the self-esteem of their children is being raised. Ne mendojmë që shumë e rëndësishme që të ndihmojnë në ngritjen e vetbesimit të fëmijëve të tyre. At the same time, in terms of soft skills, that the perseverance of children is raised and their curiosity. Edhe që të ngritet kurioziteti dhe kurreshtja e fëmijëve në këtë drejtim. And the ability to plan, because learning it needs to be planned. So this is something parents can teach their children. Edhe aftësia për të planifikuar, sepse për të mësuar fëmijëve ju duhet të planifikojnë, prandaj prindrit mund të mësojnë fëmijët e tyre se si të planifikojnë. Then, very important is that parents show interest in the performance of their children. Not only to say, what mark have you reached, but to really show interest, what they have learned, and to discuss with them what they have learned in school. Është e rëndësishme mendoj që prindrit të tregojnë interesim në arritjet e fëmijëve të tyre, jo vetëm të pyesin fëmijët e tyre se çfarë ke arritur, mirë po që të bisedojnë me fëmijët e tyre për arritjet dhe objektivat që kanë. With younger children, you can read them books or you can watch with them films. I have a son, I've did that many times, and then you can discuss what is being shown in the book or in the movie. You can discuss and then they can learn from you. Me fëmijët më të vegjël mendoj që edhe mund të lexosh libra së bashku si prind ose qikosh filma, po thot njëjtë edhe unë kam një djalë me cilin shpesh herë bënim njëjtën gjë, pastaj edhe mund diskutosh për filmin ose librin që e ke lexuar. But we think parents can at the same time become involved in schools. Mirë po të njëjtën kohë mendojmë që prindrit edhe mund të angazhohen në shkolla. They can discuss regularly with the teachers about the performance of their children. Ata të njëjtën kohë mund të bisedojnë edhe rregullisht me mësimdhënësit për performancën e fëmijëve të tyre në shkollë. They can become involved in the parents' union. Mund të përfshihen në këshillin e prindërve në kuadër të shkollës. And together with other parents, they can organize events, including fundraising events for the schools. This is very simple. Edhe me prindrit e tjerë mund të organizojnë aktivitete, mund të grumbullojnë edhe fonde për shkollën. Mendoj që nuk është e vështirë të bëhet. Por reformat e vazhdueshme, sa ka ndikuar në rënien e cilësisë, duke krijuar ndoshta edhe jo stabilitet në procesin mësimor. The quality and maybe therefore was created instability in the education process, so continuous reforms by the education sector. Further reforms in the system? Continuous reforms. Në Kosovë që kanë qenë reformat që janë bërë. Reformat e vazhdueshme që janë bërë në arsye në done Kosovë. in education in Kosovo. If there has been reforms? No, these reforms done so far, how much do you think have had an influence in the quality of education or instability, causing instability in education? I think there has been some, of course, some reforms already been undertaken. So I mentioned some laws have been passed, which are important. Budget has been attributed to education. However, what becomes very clear, if you have a look on PISA, we need to draw better lessons out of the PISA report. Natyrisht, siç thashë edhe më herët, ka pasur reforma të ndryshme që janë bërë në sektorin e arsimit, ligje të ndryshme të cilat janë aprovuar, mirë po nëse kthehemi dhe shikojmë rezultatet e PISA-s, atëherë kjo na tregon që natyrisht duhet bëhen reforma edhe të mëtutjeshme.
As I said at the right beginning, more or less 2 years ago, the PISA report has been presented to the public, and Kosovo was performing very, very low, third rank from the bottom. Si që thash edhe në fillim, para 2 viteve është prezentuar raporti PISA-s në Kosovë dhe Kosova kishte performancë shumë të dobët, pra zuri vendin e tretë prej fundit. And what is very important today, we do not know how Kosovo will look in 20 or 30 years. But we need, and especially teachers and parents, need to prepare their children for these challenges we do not know for the moment. Edhe gjëja që është shumë e rëndësishme është se ne nuk e dim se si do të duket bota ose Kosova pas 20 ose 30 viteve. Prandaj prindërit, mësimdhënësit duhet i përgatisin fëmijët që të jenë të aftë të veprojnë në atë situatë çfarë do qoftë ajo pas shumë viteve. What does that mean for education? Children and students need to be able to solve problems. Çfarë do të thotë kjo për sektorin e arsimit? Pra fëmijët dhe nxënësit duhet të jenë të aftë që të zgjidhin probleme. They need to be able to think critically. Ata duhet të jenë të aftë që të mendojnë në mënyrë kritike. And they need to become more creative. Dhe duhet të bëhen më kreativ. And what is important is that teaching is focusing much more on didactics, on how to teach. Edhe gjëja që është e rëndësishme është që mësimdhënia fokusohet më shumë në çështjen në pjesën didaktike, pra si të bëhet ose si të jepet mësim. And this is still a very big challenge for the education system in Kosovo. Edhe kjo mendoj që është ende një sfidë shumë e madhe për sektorin e arsimit në Kosovë. Krejt në fund, na tregoni nëse veç jeni përcaktuar që kjo kampanjë të vazhdojë edhe më tutje deri në arritjen përfundimtare të qëllimeve. Will continue further until you have achieved your main objective or... Yeah, that's a very good question, and you're right. Normally a campaign has a clearly defined starting point and a clearly defined end. But when we started last year, we said it's not to have only, let's say, 3-6 months of implementation. We want to reach our goals. E keni me të drejtë për arsye se një fushat duhet të ketë një fillim dhe një mbarim të përcaktuar. Mirë po, kur filluam ne vitin e kaluar me fushatën, nuk e dim sa do zgjat fushata, 3 ose 6 muaj, mirë po kjo mbaret krejt prej asaj se kur do t'i arrijmë qëllimet tona. So as I tried to explain, we have already reached quite a lot of things during that first year. Si që u mundova ta sqaroj, ne kemi arritur kogja shumë gjëra që në vitin e parë. But we are still far away of having reached the final objective of that campaign. Mirë po, ende jemi larg nga arritja e objektives përfundimtare në kuadër të fushatës. And as there's a very strong cooperation between the 12 organizations supporting the campaign plus the Ministry of Education, we will, of course, continue. So hopefully, within 1 year, we will have the second anniversary of the campaign. Pasi që kemi një bashkëpunim të fuqishëm nga 12 organizatat partnerët të fushatës, si dhe me Ministrinë e Arsimit, mendojmë që do të vazhdojmë fushatën edhe më tutje, që të shtyjmë kërkesat tona përpara dhe shpresojmë që edhe pas një viti, kur të bëhen 2 vite, të kemi arritur objektivat tona ose të kemi arritur s'paku më shumë. And when it comes to education, it's not short shots, but you need to have long breath. It takes quite a lot of time to change education for its better. Edhe kur bëhet fjalë për arsimin, atëherë brenda një periudhe të shkurtër nuk mund të arrish diçka ose shumë çka, mirë po nevojitet një kohë më e gjatë për të pasur ndryshime në arsim. Dita e sotme si do të shënohet, Albert? How will it be today, so? Sot do të kemi një event organizuar këtu në sheshjen e Zahir Pajaziti në Prishtinë, në të cilin janë ftuar një numër i madh i nxënësve nga komunat e ndryshme të Kosovës. Kryesisht do të kemi të nxënës nga komuna e Prishtinës, Prizrenit dhe Gjilanit, për arsye se këto janë komunat me cilat projekti jonë punon pothuajse që 10 vite dhe janë shkollat e cilat janë përzgjedhur përmes një gare si shkollat më të mira në Kosovë, si shkolla kampione. Programi është pak pjesë zyrtare si dhe pak ceremoniale, pritet që në program në hapje të aktivitetit të merr pjesë kryeministri i Kosovës, ministri i arsimit, përfaqësues nga zyra e Bashkimit Evropian, pastaj kemi një përfaqësim shumë të madh të prindërve në këtë aspekt, po them të prindërve për arsye se të gjithë personat të cilët i kemi ftuar janë edhe vetë prindër, kemi përfaqësim të Këshillit të prindërve, të Komisionit Parlamentar për Arsim, kemi ftyra publike, si këngëtar, aktor, të cilët janë po ashtu pjesë e programit, edhe të cilët do të kontribuojnë dhe do të tregojnë për përvojën e tyre në
ndihmesën ose në përfshirjen e tyre si prind për të zhvilluar dhe për të ndihmuar fëmijët e tyre në arritje më të mëdha në sektorin në fushën e arsimit, po them. Ka aktivitete ndryshme edhe për fëmijët edhe për nxënësit që janë aty, si maskota, ngjyrosje të fytyrave, muzikë, balet, do të performojë edhe shkolla e muzikës Prankjakova në Prishtinë, pra është një program mendoj i pasur edhe artistik. Do të fillojë në orën 12 dhe të zgjatë deri diku në orën 1 ose 1:30. Është i hapur për të gjithë dhe mund të marrin pjesë të gjithë qytetarët e Kosovës, pra kushdo që ka kohë dhe dëshirë mund të na bashkohet këtu afër në sheshin Zaid Pajazitin në Prishtinë këtë kohë. Unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit sot dhe shumë suksese në rrugën me të cilën jeni duke e zhvilluar. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë.